Është. Po. Na në Kosovë s'është që kena gjuhë letrare, letrare taman, apo din, në përgjithësi, ka edhe njerëz që folin taman, ama kena shumë fjalë që na kanë met pej, ka na kanë met. Ne këtu e kena si shprehje, që kur edhe për shoku me po, shokun, kur Po, lebre se ky don me kthy në dvetën, po hajti, don me kthy në dvetën, dhe me kësi që ju po e ofendoni, jo po, gjuhën, jo kështu, jo ashtu. Edhe kur shoku me shokun jashtë. Njeri pa pjek në tru, 50 vjet mi bo, kështu kështu ka me met. Ne kemi si shprehje aha shqip. Po. E kupto? E kemi si shprehje. Aha llafti, po. O aha shqip, o zotëria, merr vesh gjasma. E kena si shprehje. S'po ma kupto shqip. Hajtë se ky shpesh merr vesh, po bon që s'merr vesh. Sikur pramë që kështu ke mu viktimizu ato që i tha Erandi për piano. E shumë mirë i tha. Ti i din këto sene, po nuk është kurgjo keq mu merr edhe me artin, me muzikën, mu mësu mira pianos. Pse? Gjo e mirë është. Ja tha njëri me të mirë, tu qu, të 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 të, ja ma ka mësu këto, ja ma ka mësu ato, po na pe dina që, që pi din ato sene tashti. E kanë morë vesh krejt që i din ato sene. Amo qysh u çu e dredhi muhabetin, plus se i kone s'kum ditë sen, ana planin bashkë e kena ba, jo më çu i kum çu i kum shref me një vend atje, ta u shku ka kqyr masanena, i rrejke jo si gjeta jo këne anej, dallavergji, rrenc, mashtrus, të tria t'i ka. Edhe mu me akuzu për gjë që s'e kom bo, unë e kom inat. Po të paktën ma thuj me, ma, të paktën më bëj pjesë planit me hylli, apo po. ma thuj me zotri. Kush e ka bo dhe cit, unë nuk, nuk tregoj. Po jo, jo mor me to sish, sish me bo sen plus, kur jom nale ku vej, thash, a, a moj thash me të besu, u, tha, mu, tha, këtu, tha, nuk më besojnë këta, tha, se unë, tha, ma besnik, tha, se unë, tha, ti, tha, s'munësh me gjetë. Me dy fjalë dul prej to këti i qiti krejt dellat. Me me po të keqen s'ta bo ajo. Nuk ta bo të keqen re. Nuk Kush ta bo të keqen? Çka ke ajo? Në në, nuk ta shfrytëzon, ma beso. Jo, po ajo shfrytëzoj. Ajo shfrytëzim është. Shfrytëzim është pse me mu gju mu krejt në qafë, se përderisa e kum ba unë ato se kum ditë që munën me mu gju krejt në qafë, këta të sodit që se kum llogarit unë që munën me mshti krejt vetë me fshinje, krejt këto sen unë i llogariti pa e bo një sen, se s'kum le dje. Amo ti me të kallzu njerin besë e me bo planin bashkë edhe në fund të thojke nuk e kum dit, nuk e kum dit, a këtu rujke te dera, unë i mshefsha rujke te dera, thojke jo s'e kum dit. Do me thonë njeri me të rrejt sy më sy, le që më rren mu, po njerëzit jashtë që e shohin, çdo video që postohet që del, do me thonë dje u bo, pram u bo kjo punë, sot ti çohesh thu para kamerave unë s'e kum dit. Çfarë lloj rrenci je ti, farë dallavergji. Njeri dallavere. Të vjen era dallavergji. Majmun. Besprem. Ty me, po, po me pas naj plan ma shumë me hi me ta? Kë po të lejka në llaq. Në llaq. Se hiqni këtë llafin besprem, zëvendësojeni me një gjë tjetër. Ja, bash qaje çfarë i shkon. I pabes, jo besprem, se shumë llafi shëmtut besprem. Qashtu qysh është ai, qashtu po, ja tham. Po shumë me i pabes është më... Po, njëjtë, po, njëjtin po, kontekst e ka. Po, po, një zgjidhi gjë që është më e bukur, se besprem është shumë e shëmtut. Qashtu e meriton ai mi thonë. Ah. Me, me ato gjeste. Kurrë s'ja kisha bo dhe hiq mos me konë edhe ku me di çfarë debati me pas me ta, kurrë nuk ja kisha qitë një sen që i kum thonë nuk të prej mbesë. Po, Plus të të ulë të dhonë fjallë, ato jo se mu s'më bani kurgjo hiç se konopin fyt nuk ma qet kërkush që bëj shej rënë në shpi, unë për qëta jam marrë. Pra mirë, mos u kapni në besë, apo kupto, s'ka lidhje. Jo, normal që kapna, se kur të prejnë në besë në lojë, të prejnë në besë edhe jashtë. Kur, kur s'ki besë mi besu, çka është ai? Majmun, njeri, pis. Me një biznes me ta, ta merr ka mallin po e ka kë. Me ta me qelë diçka. Mjaq. S'ja lejke kuj fjalën tu kallzu, një më konë këtu, një më konë aty, një më konë, klipi kallzojke krejt, krejt, o, pe as dhe në zhe e pa klipin, nuk e lejke Luanën me folë, me vra. Tu kallzu se erdhën ma murrën këta, e murrën kitarën, ana e po me sy tonë. Çka po do këtë vlog kaq interesant me nejt, veç tu fol, tu fol, tu fol para kamera. Mos e, mos e kqyrni prime, se për dit e ki prime, për dit e ki prime. Mos mujshin ditën me të kqyrë njerëzit n'aksham, të kofshin të interesun kanë me të hi me të kqyrë. Çfarë majmuni je? Çfarë njeri je? Besprem. Pa lema këto shprehjet me... Kështë po t'i qes dellat unë e ty. Dellat që i kina bo bashkë, plus me kqyrë me të lonë faj, veç ty. S'kum ditë unë që i kam shef kja. A rujke te dera, se si majmun. Ti tu i mshu asojna atje? Tu bo muzik, ky rujke këtu, unë i mshefa, edhe filmagjia dhe kjo s'kum ditë sen. A pse që atë natë ka? Po de, ka edhe dy ditë përpara i kum mshef do tjera, e, at, edhe atë natë e ka ditë, e ka ditë shumë mirë, edhe këtu e ka ditë shumë mirë, krejt i ka ditë. Në më ka Mu ndru. që më më thonë mu, qysh më po më thu mu, kur je në kamera krejt të vlla. Hajde thot njeri jashtë, po donë më më bo budall para syve, po s'unë i bën budall njerëzit. Leo, çfarë çfarë truni qysh funksionon, mrapsh, troka, rikfers. Mu më bo që di se ka ndru se është bo më kështu më... Jo, se erdh më shakati për Big ka, Mamën më- tu ma më bo. serioze. Nëse ti fol, ti je shumë e keqe, nëse ti fol edhe një herë ti ki me dalë shumë keq. Thash o ti zotni, nuk je ti thash ai që mëson se ty ti kanë shumë me rob, e me familje, e me burrni, e me gjithçka tonën ta kanë përkeshi tu, edhe të ngrehin për hune, për hune të ngrehin, që bi ma këto, që bë ma ato, që bë ma ato. Edhe shkon, që tu përlot, që tu kthehet i kesh, që tu përlot, që tu kthehet i kesh. E ti po vjen mu më kallzu, mua flas, unë as flas. Unë ju met me marrë mësim për dikujna. Po ik mëre, graj peles. Që basta non stop na ngon, që ai do me ditë krejt çka folëm na, Kot fare. ai kështu, ai kështu, edhe ky është i rrezikshëm, unë si besoj, unë e knej, unë e anej. Pse bëhesh majmun këshyr mi shti njerëzit e njerëzit? Pse? Apo menon që don mi majt për veti ti se kesh leu po nëse kum leu në dje, me ra në provokimet tuat. Strategji dy vjeçare. Se që motra jame me pru 13 vjet i ka, mos ta lujt lojën ma mirë se ky qa dushi. Bile në besë nuk të pret. Fjalën ta mon. 100% aja mon fjalën ma shumë se kë. Ku ti thu mos fol për që të sherë qa u bo, për jetë nuk e qetë, për jetë. është me të lejme kjo, sa me të blejme, majmun. U dhez në qaj, u kushën faqet edhe ti kem shif kafet, ti kem shif kafet. Me thonë, ti, me ta s'mund është kur gja hiq me bo, zero. A ulet t'jep fjalë, fjalë burrav. Fjalë grave. Më qetorka. Masi s'ja u pa lojen, mirë e kaj. Shumë mirë e ka. S'kishe si me ja hup lojen, se s'kishe pse. Jo, sot e kisha pas i kisha kallzu në a kam pse. Jo, se unë pej seneve të vogla e llogariti çka se na kena fol për sene me bo jashtë bashk. Për qita unë nuk e bëj hapin mo me ta. Kena fol për sene për biznes me bo bashk jashtë. E me këto nuk pja vlejka. As pej këtujt deri te, te arena me shku bashk. Se le mu me bo diçka. Loj, loj, po kur ta bëj një plan, mos unë prej besë. Unë prap mendoj Se që je ju tu do dhon ta fjalë. mani, unë prap mendoj që ju do ta mani fort njëri tjetrin, por duke e lujt individualisht. Mërë se s'ka fort me to kur gjë hiq. Gjithmonë duke e lujt individualisht. Është gjëja që të kam Hiq, thonë pse, që o, natën e pse parë. se s'thirra unë me bo kashtën bashkë? Se e dita që këti s'ja vlen me i besu. Edhe u qova vet. Pa, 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 vet, fikall. Nuk din njeri kuj mi besu. Me bo një sherr. Pse ai na ardhë me nejtë si gjyshe? Jo, s'jo marrë me nejtë si gjyshe. Ideja ke, mu qu krejt me hi shpis pastrim general, total. Po, qohen këtu kishë na i bojna vet, na i fshina vet, kënej na i minzi i qojnë për mas, një punë minzi e bojnë, plus vinë të shesin ka padajllak. Unë kur të thom ti ki me bo. Po, Pra ne hajde u të dhe kallzoj. Karsten? Mm? Pra ne u dhe Karsten që po Po. pastrim që. Po, vëlloj, për që ata, se të merë, të na ontë. Qa interpretimi. Edhe menja jeme thash, Qa qohen, interpretimi po, që i ke dhënë. Menja I jem love thash, it. I kur love thot it. dikush jo unë se fshi, unë se fshi, thash vjen lajmi për jagajt, Vetëm me krejt mu këtë- aktivizu. Vetëm me këtë interpretim që i ke dhënë, arsyes se e bona. Pa shani zët, po. Po të them, vetëm me këtë Se këta mu ka shtu ju respekti pështu kështu pej, dite. pej pastrimit general, krejt. Unë atë ditë e bona vetë, tashti, llogarite për 3-4 ditë asa u banen, u bon shpia kërdi, kërdi u bon. Pse? Se që tu han, e lem pjatën, Nuk e hek. Ende anenaj, stërpik, lavamoni, tmerr. Edhe thash, okej, jam shumë e ku marrë atje. Për këtë interpretim po të them, je ke, ma, ma ke shtu po, S'ka po qare, po bo pastrim gjeneral, se ajo kashta me pluhun, me sene, edhe kështu e gjujsha. Po do të merre, do të merre parasysh edhe kush, kush zgjodh ti parë. A? Që zgjodh Federiku, Erandi, unë. Po, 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 unë e thash, këta thash, vinë e bojnë alarmante të na. Unë e men em, thash këta kanë me hi edhe kanë me thonë kush e ka bon, këne anej, qonu krejt kini me fshi. E se i erdhi ndroj baterin, aty u zgjova, se më po, po preku dikush, dhe më thonë, më zgjon. Edhe u zgjova, shof aty, a, nomi, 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 që qa u bo, që qa u bo, ishe tu pastru të tre, unë isha i tepër po. i katërt. Shkova në banjë, marova punët e mia. Jo, dhe realisht me thonë, ishte, ishte too much, me qenë katër vetë. Po ta them me sinqeritet. A mos a ka është i shko. Pastaj kur dola? Tuba që. Pastaj kur kur dola nga banja i kishin nxjerr të gjitha këtu. Është fillova ndihmova me një çuane. Jo, mama, ja ku menu menen, dikush fshin, dikush s'fshin. Dikush e fshin, veç me fshi, me xhoker s'e fshin hiq, apo din? Asnjëherë s'u la toka taman kështu qysh duhet mu la me, zero. Hiq, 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 hiq. Unë e di vetë kur jam, kur jam hi at ditë me fshi kuzhinën, çka kum nxjerr prej atyhit, Ej, kur i kum hek ata patlixhanat e zi, kur kanë dalë me miza, me, me, me skoja, me, veç naj krokodil, thash kur del që tashti. Tmerr. Imagjinojeni, nëna çohet bën bukë, e sheh frigoriferi që është plot prej të premtes, prej të premtes, senet që kanë met prej darke, era degolas, nuk është në gjendje me ditë që ato s'hahen mo, kush do m'i hangër ato, mu infektu. Ka për gjuj, lësho frigoriferin, lëshoe, paktën kur ta qelsh, e sheh paq, e sheh bardh, e jo kërdi. Kështu thash aktivizohen krejt. E papame, nena, bro. E papame. Njëherë më ka shku menja me llaç, po thash është shumë. Me llaç bëhet shit krejt. Kështu pluhun kashtë. Do të me hi detaj për detaj, se ato misrat e vogla, ato mesin gjithkun. Po këtu qaq din, qaq bojnë. Jo në quk ishe për hekum kashtën vetë. Si kanë hi me i thirrë krejt, me thonë çonu, pastrim gjeneral. Unë kur e kum pa që e kam fshi, mu m'iki truni. Që ato s'mu isha as me kesh, as hiq, se kur ta bëj një sherr, si e bona, si s'e bona, kur të vej dikush e ke bo një sherr, më ka met veç keshi. As nuk mu keshke, dhe she e lesë të mbej, plani dëm. Tu qu këta prej inatit të fshi vetë. Mos m'ja dhonë knaqësinë atij që e ka bo, knaqësia jem i shkon me mu hi me fshi. Do të thonë kafja. Pa. Pastrimi gjeneral, mm. pra le të themi zgjimi. Që e kafen e kum shef me arsye që... Në, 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 s'ka lidhje, në, mos, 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 po. mos ma thuj fare se nuk, nuk është problem. Zgjimi, po. higjiena, Çka ka tjetër? Mi aktivizu se dikush po rrin kot. Po dhe? Çka mund të ketë tjetër? A? Elinarën kësha që me po të fshi. Ato kësha që me po kur quhet e shehu. Jo pra, iku higjiena, iku higjiena. Sot ishte, sot ishte higjiena. Pra, po. interpretimi ishte doja të bësh po, pastrim gjeneral. Te kjo kam që tërsa s'ka pas, pastrim gjeneral. Tani çka mund të ketë tjetër? Aktivizimi i krejtve, se unë prita që e mbledhëm krejt edhe dikush e merr një karrik, dikush e merr kuzhinën, dikush e merr tavolinën, apo din se për me ka pas shumë. Plus drunin aty e kum qitë mes, kafën më ka dorit. Po drunin aty të, të qizme. Unë, po, e di, e di. Se deshta mi lëshu gjithka, po e pasha se ky dreqi qut, Andrea. E, e nisha zemra manike që është qut. Edhe pse kum pas levizje, Profesionale, shumë pak jom ni. Po kur të dreqi dreq, që thot rrinë të natën që ty vetë në që të boruje. Jo, zë. Tash e kam një ide tjetër. Amo masanej nej. Sa të qetësohem pak. Ideja që hekuri rrihet sa është i nxehtë. A? Hekuri rrihet sa është i nxehtë. Po, a muj me bashkëpunu me ty? Ça sensi? Na? Po s'bëj, nuk bëj nga këto me të mshef. Jo, s'është me mshef aja, jo. As me, as jo, jo, s'o me mshef, jo, jo, as me përvetësime. Unë sene personale, ky majmuni më ka thonë, unë i kom thonë jo, nuk prek sene personale të kërkujna, se s'du me mi prek të mijat, nisna pej veti. Qëta me pas bo dikush tjetër, kisha thonë bravo i koftë. Qono, ti hina ta qbina shpijën. Në që të të them unë për veten time, problemi im i vetëm është që unë jam shumë lehtësisht i zbulueshëm se mund të tradhto, a kupton? Ama, ama, në e ditë Po. S'tregoj. Po që mu s'ma nin për shembull me ditë që e kom bo unë. Po, për qëta jam ardhë, me bo 100.000 sherre. Se jam si fëmijë për gaztë edhe kam i bo. Po, për çka ajo sot e randi, jep ke mësim për mos mu përla. A që i del gabzerri për veni veç që se përbin guhën ka të përlahet. E ti pi thu dikujna, pse po përlahuni, po këtu copa, pej fillimi. Mm. Unë e kam idejen, mi marrë krejt qëto sene të tarasës, mi qu për të fakirit atje, edhe mi ndreq mirë, kush do mi marrë mu ulë, shkon e merr vetëm. Nuk, me, nuk besoj që është e mm? lejushme. Besoj që është e lejushme me ndryshu estetikën. Po, le t'i bin këta, natën i qesim. Kamera, nuk, nuk e besoj. Do të me vetë, mundu me vetë. Domethënë për shumë gjëra, mendoj që duhesh me pyet për shumë gjëra. Po, dhe menova që s'ban kashtën, po bani. Nashta edhe më dënojnë në i sen, s'e di, po. Nëse është e pastrushme, apo kupto po, është. Po, këtu sen s'është. Këtu nuk bëhen lloq, kur s'po them unë mi prish, veç mi ndrru ven, mi qu atje, kush do me ul, le të vjen, le të me. Ai tjetër na ka vonë hudra nëpër jastike, nëpër, a kupto, Andrea. Po, a? Po ka fik ujin e nxehtë, nja dy herë, a kupton? Seriozisht? Jo sot, a? A, seriozisht, po. Ka fik ujin e nxehtë, nuk është janë qelibar këto, nuk është mm. janë të kullum, a kupton këto të gjithë. Alba që s'ka pas bo, ndërkohë Gania që erdhi mm, me këtë Po, jo, në ato jo, se mu më tha Ylli për mi bo krevetat e sene, thash jo, thash me buk, thash s'du me lu. Ka sene, shkova mora kashtë, një ide, tap, tap. Ideja është, ideja është me bo një gjë Ideja është me ushqim mos me lu, me sene personale mos me lu, edhe mos mu dëmtu kurgja, s'du mu dëmtu kurgja, apo kupton? Ideja është me i tut. Me tut. Ku? Ja udha dje kur ishte tu flet gjumë, ja udha një nga ato flutra të mëdha aty. Po ky është është mësuar Unë deshta me nxon ai zhabë, se Big Mama tutet fort për zhaba. Thash me nxon ai zhabë, edhe mi shti nja 2-3 zhaba në dhomë të fjetjes. edhe mi që ishte najrë, a? Shumë e bukur. Shumë qa? Shumë e bukur. Po. Edhe te kreveti, me ja lon. Si të gjë një organë, mi qikë celë. Që një? Unë me Albën, unë me Albën patëm porosit, dhe unë patëm kërku. Një nga ato, e ke pasur ato merimangat me telekomand, ka? Pa. O, unë s'kum ditë se kam shpi gjarpnin, po, original është po, gjarpnin. Po, unë shpi e kam kështu. Po, motrës teme kum pas lidh me penj, E ngresha kështu edhe veç ja kum qitë para komve ajo. Apo se për atë, go, atë gomën që është kështu. Po, taman, original, original gjarpën. Ata e kam edhe unë. Edhe i ka ata sytë kështu si, si, si të bistikfar. Treme mamin, atë, mamin tim. Ah. Ajo treme dhe nga milingona. Po, a. Unë motrën tem. Se është e bukur se. Ma jo, po ja bona i sherr, krejt për pitakti kom i qitë total. Se mund është me ja vënë për shembull kur hapin ne diçka. Po, ose në dollap tesha. Dollap tesha. Of course, of course. Në dollap tesha me ja shti zhabën. Po me, me, me pe. Zhabën me lidh me pe, ja? Gjallë mërë me nxonë. Në dollap tesha, nuk mund është me prek tesha të dikujt tjetër, nuk mund është me ja çel dollapin e dikujt tjetër, po s'more leje nga ai person. Po këta pi çelin krejt, me ku në kum pas teres disa shmikat e mija të mi përdor, gjo që e kam ma mërzi n'jetë. Ma mërzi n'jetë e kam. Ua, me i fut mrena te kutia të tualet, jo, me i fut mrena te sirtari tualet, e zhabën, kërceja ti. Do i qesin shpejt jashtë, i qesin se është dera aty, dhomë gjumit, se s'un e zojnë. S'ka shansa me zonë zhabën dhomë gjumit, për të kallzoj. Po, mos me qenë e Edhe kush me flejt aty, mo, s'ka gjumë. Nije. Tu na thirrën. Ha të shkojnë atë këqyrën, vish. Këqyrën, po, mund na me gjetë një kështu, mund na me gjetë një gomë rreth e përqark, me, me, me vizatu pak, me bo si gjarpër, disa bukur që del. Del si shpirt. Zhabat, zhabat, që a ditë në kofe e kum pas zhabën. Ja, ma jo me e bo, jo me e bo dikujt që realisht e ka fobi atë lloj gjëje. Sepse mundet me pas pasoja. Ma beso, no, mos qesh, se do drejq. Okej, në jargan ju, një shti, pra, po. Vish në dhomë me shumë. Ajo ka hapësirë me ikë në dhomë. Lali, i ke pa këto pranks? Po, shumë kum këqyra se. Ashtu, po, edhe unë e kum këqyra. Po, masi s'kena mundësi me gjetë zhabë imituse, do të me marrë një gjallë. Pra. Mos e të na ngu nej, shpion këtu. Kame, krejt i lejnë këpucët vërdallë. Në këpuca një shti. Prit pra, e lidh me një pe te këpucët, a kupto? Mm. Ama peni tjeti mledh poshtë që mos ta shofi që ka pe aty te Po, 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 po. Që po të Ja kepun, për funi ja kepun. Bravo. Dhe poshtë, poshtë mm -hmm. krevatit, atë gomën. Mm -hmm. Atë që të vjen nga Po ku me gjetë atë gomë? Dhe duke hec, duke hec, i vjen nga mrapa gjasme, po të ndjek ty, a kupto? Mm.